Dhe në lidhje me qëndrimin e Francës dhe jo vetëm për sa i përket bisedimeve të pranimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, do të kem tani në lidhje të drejt për drejt nga Parisi me Skype gazetarin dhe analistin Genci Burimi. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni në këtë transmetim të Ora News. Përshëndetje. Sot po transmetojmë këtë lajm të paktën sipas burimeve të agjencisë Reuters që në takimin e ambasadorëve të Bashkimit Evropian, Franca sërish është e vendosur kundër zgjerimit jo vetëm me Shqipërinë, por edhe me Maqedoninë e Veriut. Pse Parisi zyrtar mendon se të dy vendet nuk janë gati për të filluar bisedimet? Të dallim dy gjëra. E para, për momentin asgjë nuk është zyrtare, ka negociata të errshme në këtë moment midis ambasadorëve, siç thatë ju, për të përgatitur samitin e BE-s në 17-18 tetor. Në këtë moment asgjë nuk është zyrtare, pra është off, siç thuhet në gjuhën diplomatike. Ajo që dihet prej kohësh dhe që kam thënë edhe më parë në disa emisione televizive është se Franca është sot vendi në Europë që është kundra zgjerimit të Bashkimit Evropian në këto kushte ku vetë Bashkimi Evropian po funksionon si i bllokuar për shkak të veteve të shumta të Europës lindore, në shumë dosje, mund të jetë dosjet e Europës së Mbrojtjes, dosja tregtare, dosja në lidhje me Rusinë. Pra, Ballkani Perëndimor sot po bëhet viktimë pikërisht e mosmarrëveshjeve të Francës në të tjera vende të Europës lindore, qoftë edhe me Gjermaninë, që Franca ka shumë mosmarrëveshje në këtë momente, për sa i përket emërimit të komisarëve europian të rinj me origjinë nga Franca. Prandaj, problemi ishte, Shqipëria, dihesh që Shqipëria do bllokohesh, por e reja e sotme është se viktimë e këtij bllokimi të Francës po bëhet edhe Maqedonia. Për mua ky është skupi, kjo është e reja, kjo është e papritura, pasi mendoj që Maqedonia do ta merrte ditën e Shile për shkak të sakrificës që bëri duke ndryshuar emrin në favor të kërkesës së Greqisë. Franca sot po tregon se është konsekuente, që thotë që unë jam kundra zgjerimit në këto kushte dhe viktimë do jenë Shqipëria, Maqedonia, por ndoshta edhe Malezia dhe Serbia. Në të kaluarën në lidhje me proceset integruese, me procesin e liberalizimit vizave dhe në vazhdimsi me proceset ndryshme të afrimit të vendeve kandidate drejt Bashkimit Evropian, ka pasur të themi edhe diskutime për te i kanaleve diplomatike. Për shembull, Shqipëria ka bler armatime nga Franca, ka bler helikopter, ka bler anije. A është rasti të heqim paralele edhe me çështjen e zgjerimit Bashkimit Evropian, apo përdoret vota e Francës për t'i thënë poshtë Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe nga ana tjetër të kalohen marrëveshje tregtare me dy vendet? Nuk ka lidhje fare. E kuptoj pyetjen tuaj, por avantazhi që mund ketë Franca në fushën tregtare, ekonomike me Shqipërinë, Maqedoninë për shitje, blerje materiali ushtarak është shumë i vogël për sa i përket dezavantazhit që mund ketë Franca në debatin e brendshëm politik francez, ku e gjithë klasa politike është unanime që mos të ketë zgjerim të BE-s në këto kushte. Flamurin e ka marrë zonja Le Pen, partisë ekstremiste, por edhe partitë e tjera, qoftë edhe partia Macronit, në fushatën e fundit të zgjedhjeve europiane, kanë thënë që janë kundra zgjerimit të BE-s dhe kundra hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Prandaj, edhe një herë, debati e tekalon Shqipërinë. Debati është midis Francës dhe partnerëve europianë. Franca kërkon një reformë madhore të BE-s. Këtë e ka thënë Macroni në një diskurs të famshëm që ka mbajtur në Sorbonne, ku kërkon një Europë me radh koncentrik, do të thënë një Europë që ata që duan ta thellojnë bashkimin të rinj bashk, Francë, Gjermani, Benelux, Itali, dhe ato vende që nuk duan një bashkim më të fortë, si Polonia, si Hungaria ose grupi i Vishegratit, të rinj veçmas. Pa u zgjidhur kjo çështje, pa u zgjidhur çështja e vetos, sepse shumë vendime në Europë bllokohen me veto, pa u zgjidhur çështja e refugjatëve që vinë nga Siria, nga Afganistani, për të cilët Polonia, Hungaria, Çekia, Slovakia nuk duan të marrin barën e tyre, Franca nuk do të diskutohet fare problemi i zgjerimit të Ballkanit. Në fakt, ka dy qasje brenda Bashkimit Evropian, ashtu si dhe i Gjermanisë, që procesi i reformimit të administratës në Bruksel të shkojë përpos me fillimin e procesit të bisedimeve të pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore, që në vetvete është vetëm një proces politik dhe nuk do të thotë një antarësim i shpejti të dy vendeve. Është vërtet shumë e drejtë dhe pikërisht këtë po negocojnë në këtë çaste, në këtë momente diplomatët francezë. Do të thënë, u hapim dritën e Shile, Shqipërisë dhe Maqedonisë mbasi jo këtë vit, por vitin e ardhshëm, por me një kusht që të thuhet qartazi që hapja e
negociatave për antarësim të jetë një proces i tjetërsueshëm. Do të thënë që nuk do të thotë se u hapën negociatat dhe që në fund do të shkohet në integrim të BE-s. Këtë kërkon të fusë Franca si shprehje në një konvent të re. Në këtë mënyrë, Franca me një gur vret dy zogjë, vret jo vetëm Shqipërinë dhe Maqedonisë, thuash, por vret edhe Serbinë dhe Malinezi, të cilave tashmë janë hapur negociatat, por duke futur këtë fjali, Franca, Macroni mund t'i thotë Le Penit, klasë politike, shikoni, edhe po hapur negociatat, kjo do të thotë antarësim. Aktualisht, hapja e negociatave është baraz antarësim. 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet, por është antarësim. Franca kërkon të fusë këtë fjali që hapja e negociatave nuk është baraz antarësim. Nëse arrin diplomatët ta fusin këtë fjali, atëherë Franca do japë dritën e shile, por besoj këtë vit. Edhe një herë, e reja nuk është Shqipëria. Shqipëria dihet do bllokohesh. E reja është Maqedonia. Është Maqedonia sepse për Maqedoninë 99% ishte këtë pas tregon që nuk diskriminon asnjë vend, nuk diskriminon Shqipërinë. Franca tregon që nuk është gati ajo për të hapur antarësinë dhe Franca e tejkalon, si thua, debatin nga kriteret e brendshme, sigurisht kriteret mbeten, edhe për Francën është rëndësishme që Shqipëria dhe Maqedonia të arrijnë kriteret, qoftë në demokraci dhe të njerëzit, në lirinë e shtypit e tjera, në drejtësi, por krahas kritereve ka një problem të brendshëm të BE-s dhe Franca këtë tregon në vendimin e saj. Me qëndrimin e saj se vendimi akoma nuk është zyrtar, edhe një herë. Mbasi ka shpresë që të shpëtohet Maqedonia, por besoj se jo. Zoti Burimi, çfarë qëndrimi është mbajtur në Francë nga klasa politike në lidhje me qëndrimin e Gjermanisë, që është disi më mendje hapur në lidhje me çështjen e zgjerimit dhe i ka vendosur disa kushte Shqipërisë, pra nuk është se i ka thënë po me një herë Shqipërisë. Nëse ka pasur një qasje më të lehtë me Maqedoninë e Veriut, po me Shqipërinë ka pasur janë plot 9 kushte. A ka një qasje të ngjashme nëse do të ketë një rakordim, të themi, ndërmjet Berlinit dhe Parisit? Nuk ka fare debat publik politik në lidhje me këtë çështje. I vetëm debat u bë dhe një herë, si thash, gjatë fushatës së zgjedhjeve europiane, që ndodhi në muajin maj të kaluar. Në fushatë, zonjë Le Pen ju dërtua partisë së Macronit që juve po hapni negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Partia e Macronit u përgjigj zyrtarisht me anë të zonjës Nathalie Loiseau, që fitoi zgjedhjet europiane për Macronin, dhe tha, sa të mund, nuk do ketë hapje negociatash midis Maqedonisë dhe Shqipërisë. Prandaj klasa politike franceze nuk e gjen të nevojshme të hapë më këtë debat, sepse për francezët kishte debati mbyllur. E vetëm një gjë që sot diskutohet në Francë është Shqipëria për sa i përket ardhes refugjatëve në masë në Francë dhe që abuzojnë me ndihma sociale e tjera. Por nuk ka fare si në Gjermani, nuk ka fare debat mbi zgjerimin e BE-s. Nuk ekziston fare si temë në Francë, sepse nuk mund të imagjinohet në këto kushte ku ka në Francë, papunësi, krizë ekonomike, ku ka mosmarrëveshje me Poloninë, me Hungarinë e tjera, të shtohet Europës dhe një bar tjetër, siç është Ballkani, që është për Francën një pjesë e varfër e Europës, e korruptuar me trafiqe, prandaj është shumë herët. Edhe diçka të fundit, zoti Burimi, sa i përket çështjes Shqipërisë, sa mund të ketë ndikuar kriza politike në vend dhe gjithashtu edhe çështjet e tjera që e lidhin Shqipërinë me vendet e rajonit për të formsuar qëndrimin e Francës? Nuk e besoj. Sigurisht, kur refuzohet Shqipëria, Franca zyrtarisht Shqipërinë do ta refuzojë, jo duke thënë se unë jam në radh parë për një reformë të BE-s përpara se Shqipëria. Franca si arsye zyrtare pikërisht do shtroi këtë që thoni ju, do shtroi që Shqipëria dhe Maqedonia nuk janë gati. Kjo është e vërtetë, për mua kjo është gjysma e të vërtetës. Gjysma tjetër është se vetë Franca nuk është gati sot politikisht me debatin e brendshëm që ka, me zgjedhjet lokale që mbrin në muajin mars. Franca sot nuk është në gjendje të përballojë një debat në Francë mbi hapjen e negociatave me Maqedoninë dhe Shqipërinë, do kishte në Francë një revolt, sepse në këtë moment Franca po negocion me kryebashkiakët në Francë që të presin më shumë refugjatë. Hapja e debatit me Shqipërinë do thoshte përsëri më shumë refugjatë nga Shqipëria. Prandaj Franca e Macroni e eviton sa më shumë këtë debat. Prandaj Macroni kërkon me gjermanët të gjejnë një tjetër rrugë kalimi, domethënë që të hapen negociatat për duke shtuar fjalinë që hapja e negociatave nuk do të thotë antarësim në BE. Në këtë mënyrë, Macroni mund t'i bëjë ballë një tsunami të brendshëm politik nëse kritikonin pse u hapën negociatat. Edhe një herë mendoj se vendimi do të jetë shtyrje e negociatave të Shqipërisë me Shqipërinë dhe Maqedoninë në 2020 plus mos premtim i parevokueshëm për Serbinë dhe Malinezi
që janë negociata se mund të hyjë një ditë në BE. Këtë e kërkon Franca. Dhe kjo do arrihet, besoj. E qartë, me sa duke do t'jemi një kokë turku, si që thot populli në rastin e Francës. Po vetëm Shqipëria, vetëm Shqipëria. Jo vetëm Shqipëria. Po jo, Maqedonia humb shumë më tepër. Maqedonia bëri një sakrificë shumë të madhe. Maqedonia shkoi dhe shkatroi emrin e saj për këtë premtim. Për mua sot humbsja më e madhe është Maqedonia. Se Shqipëria, Malizia dhe Serbia vinë mbrapa. Për mua sot skupi gazetaresk, skupi informacion në Reutersit është Maqedonia. E qartë, ju falemderit për të gjitha komentet dhe opinionet tuaja. Falemderit e juve.